Kombëtarja e Kosovës në konkurencën e femrave ka bërë përgatitjet e fundit para ndeshjes që Dardanët e zhvillojnë kundër Estonisë të premten e Sadumin Fadil Vogrën në Prishtinë në kuadër të kualifikimeve për kampionatin evropian. Kosova në këtë ndeshje pritet të paraqitet kryesisht me lojtare vendore, për shkak të shumica lojtarëve nga jashtë Kosovës e kanë pasur të pamundur udhëtimin drejt Prishtinës. Selektorja Afërdita Fazlia, në konferencën e mbajtur për media, ka deklaruar se për të ka qenë shumë e vështirë grumbullimi i lojtarëve për shkak të masave anti-COVID-19. Ne kemi qenë, themi, të hendikepuar që është fillimisht në përgatitjen për këtë ndeshje nga vetë fakti që pandemia ka bërë vetën. Dikon 70% e ekipës ndeshjet e fundit dhe ndërtimi i ekipës Kombëtarës Kosovës ka qenë me vajza që vinë nga diaspora dhe për një moment të kthehum me një pozicion dhe të kemi themi 50% lojtare të reja që për herë të parë janë pjesë e kombëtarës, aq më tepër që janë të moshës shumë të re, kemi lojtare 16 vjet, 17 vjet që të jenë pjesë, ose është vetë ftesa që të jenë grumbullim apo të jenë testim ka qenë pak si e sekletshme. E lema që t'jen ndështë në situatë saktume dhe barëse të kësaj ndeshjes. Edhepse me shumë probleme, Fazlia shpreson që Kosova të marrë një rezultat pozitiv në këtë ndeshje. Definitivisht ka qenë shumë e fështirë, me gjithë thatë ne duhet pranojmë që jemi me një situatë thjeshtë jo të zakonshme dhe po mundohum thjesht e bëjmë më të mirën me ato mundësi, me ato kapacitete, me ato lojtare të cilat i kemi në dispozicion. Kapiteni i Kosovës Edona Kryuziu ka thënë se atmosfera në kombëtare është shumë e mirë dhe janë munduar që në këto kushte të përgatiten maksimalisht për ndeshjen. Atmosfera është shumë e mirë. Vajzat janë përgatitë maksimalisht për këtë lojë. Shpresoj që t'ja dalim sa më mirë, edhe pse jemi vendore, besoj që do t'ja dalim, se di me luajt krejt edhe na. E një nga lojtarët e pakta nga Evropa, e cila pritet të paraqitet nesër për Kosovën, Erleta Mehmeti, falenderoj klubin e saj që e ka lejuar të grumbullohet me kombëtarën e Kosovës. Ka gjenë shumë vështirë me orë këtu në Kosovë, për shkak të pandemisë e rregullat në Gjermani. Po më vjen qëta shumë mirë që ka funksionu edhe falemderoj klubit që kam leju me orë këtu në Kosovë. Në ndeshën e partë të zhvilluar në dërmjet Kosovës dhe Estonisë, Dardanët kishin triumfuar me rezultat 2-1.